I would say that this is the end of very misfortunate and not very thoughtful political decisions coming from. Do të thosha që ky është fundi i vendimeve jo shumë të drejtë dhe fatkeqe politike që vijnë nga të dy palët për fat të keq. Do të thosha që është rezultati që njëra palë, Perëndimi, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara nuk ishin shumë të vendosur në lidhje me synimin përfundimtar dhe qëllimin kryesor të kësaj lufte në Kosovë dhe në lidhje me zgjidhjen e debateve me Serbi dhe Kosovës. Nga ana tjetër, kemi edhe politikën serbe që po përjeton probleme të brendshme. Edhe nga pala tjetër, kemi disa probleme në Kosovë. Pra rezultati përfundimtar është dhuna, që është e papranueshme dhe mendoj se të dyja palët, sidomos Perëndimi, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara, duhet të bëjmë presion politik që Serbia dhe Kosova të arrinë në ujdi në tryez. Duhet të gjejmë zgjidhje për këto probleme.